Do na mjafton ajo e plazhit aty. Dhe paradoksi është ajo, do me thënë që është një foto, unë kur nuk kam qeshur në jetë, në atë mënyrë si shoh foton atje dhe jam me motrën time dhe me vajzën e hallësime, e cila për fat keq e rëmbeu Covidi, Kleri, dhe që i ndjej dhimbje dhe bëj një homazh dhe për të me këtë foto, sa të lumtur, sa të gëzuar që ishim dhe ajo busjeshja ime atje është gati si një eko e gëzimit që jep fëmiria, do me bota fëmirore. Më pas, sigurisht kam një foto ngjitur me të shikoni, do me të nëjë foto është jashtë zakonisht interesante, sepse është gati unë jam në shkollën e mesme, dhe si shikoni kemi qënë në influencat saktuara, si kurse edhe sot gjithë brezat kanë influencat ndryshme, dhe paka shumë është kjo një imitimi i flokëve të Beatlesave, sepse ne këshim kryuar një grup, apo jo të rinjsh, luanim me instrumenta, do me të nëmbia jazzit, apo jo dhe bënim këndonim këngët e Beatlesave dhe kryonim këshu gjithmonë në për gjimnaze, do me thënë, lëviznim me shokë, që luanin në për kitarë, në për fizharmonika, do me bënim danse, gjëra tira, dhe këshu në një ditë bukur, babaj i imi cili, në themë vërtet, nuk e kishe kaq në preferencë faktin që unë po, si të ashtë gati-gati po shkisja nga një rrugë e cila për babajnë mund t'ishe më ekuilibruar se sa fakti që bëja këtë jetën në situash të natës, ta themi pse jo, në jetën e maturave që bënim, mërëmeve që bënim. Dhe kështu që vendosi në një ditë bukur që të bëja një stazh në Vaun e Dejës. Dhe çuditshme është që në Vaun e Dejës, kur shkova, unë me këtë dëshprimi që kisha, me këtë ndjenjë në revoltës në e familjes, si po më qonin situash për të njohë, për të njohë jetën në Vaun e Dejës, dhe nata e parë që shkova, u ndodha përpara një njeriu që bëra çudi, sepse u ndodha në një dhomë me një njeri i cili gradualisht fillova të zbuloja që ky njeri ishte shkrimtar. Është foto, është kjo foto e cepit këtu. Është foto aty e cepit ku jam me Kiço Blushin. Dhe kështu ne jetuam së bashku në Vaun e Dejës së dy në një dhomë dhe gradualisht filluam pastaj Kiço unë i shpjegoja se si unë kam dëshirë që të përkushtohem artit. Kisha parasysh, kisha një shkrimtar për para dhe kështu i vetvetiu filluan nga cmime të ndryshme dhe po të shikoni e shumë simbolike foto sepse Kiço më vinde nga njerë për të shkruar gjëra që kisha, për të memorizuar gjëra në një farë mënyre që të filloja të ambaja gjallë pasionin tim. Dhe prandaj më sjell dhe një loj, si thuash edhe kjo një loj nostalgie, një loj homazhi për të, pa ditur kurse si në paradoksin e kohës, si pastaj ne do punonim pas kaq viteve në Kino Studio bashkë, dhe pas kaq viteve do ishim bashkë, si që është foto tjetër jam me Kiçon, do me thënë është kjo është para se Kiço të vdiste, do me thënë shkonte nga kjo jetë, dhe kështu që jam në atë foto dhe mendoj që edhe këtu jemi dy miq shumë të gëzuar me njëri tjetërin, do me thënë mendoj një udhtim se sa i gjatë në jetën e njeriut, kur mendon, që asnjëherë nuk e mendoja kur që mund të kisha këtë mundësi të gjeja një shkrimtar dhe të jetoja në një kohë kur mendoja që do edukohesha dhe do njëja jetën atje. Pasaj, do me thënë, kurse si nuk do mendoja që do punoja në Kino Studio së bashku me Kiçon, dhe plusi do ishte profesori Akademisë Filmit Marubi për lëndën e skenarit prej vitesh, ku dollën një pjesë e madhe e studentëve tonë, apo jo që studion për kinematografi dhe televizion në Akademinë e Filmit Marubi. Sot dhe një histori me të vërtet interesante, se ka pas shumë raste ku në pretekstin e këtyre transferimeve nga Tirana, t'jen krijuar shoqëri të forta, po edhe takohen intelektual që sot janë të rëndësishëm në jetën tonë të qytetit, në sigurisht është rasti juaj në Vaun e Dejës. Shumë e bukur. Unë plus asaj mundet kisha ndodhur, unë për shkakun po e kam menduar disa herë të gjë, po sigurisht të isha në një dhomë me një njeri që nuk kishte lidhje me artin. Do të thënë gradualisht ky pasioni imi nuk do ushqehej më, do të kalonte në një sferë tjetër, do filloja të kuptoja që në fund fundit pse jo, mbase babai ka të drejtë, mbase babai që donte të bëhesha patjetër arkitekt. Mendoj sigurisht isha me një inxhinier apo jo me një arkitekt atje dhe gjithë puna e tij do ishte si të unë të ndikohesha nga një profesion tjetër. Kështu që e quaj një vërtet një influencë që në një farë mënyrë Kiço u përpoj që të ma ushqente, nuk më la që të ma fashite një ndjenjë e brëndshme imja. E marrë mandë të mishte grupit të Beatlesëve? Kujtojt një nga shokët? Po, ka qënë, nuk e di ju, nëse një, ne i thonim Gjeku, Gjeku që luante edhe në Berlojti pase në për një kohë të gjatë në orkestrën e ansamblit Radio Tiranës. Dhe pasaj ka qenë Fredi, që bëjë homazhe për të, Fredi.